Kryetari i bashkësisë lokale të zhurit Behar Begaj ndjehet tet krenar me bashk vendasit e tij, të cilët ndodhen jashtë Kosovës, por asnjëherë nuk e harrojnë atë, as edhe për festën e Fitr Bajramit, duke mundësuar që të ndihmohen familjet në nevojë. E ata që e kanë vazhduar traditën e babait të tyre të ndjerë, Elezit, për të siguruar ushqimin e Bajramit për familjet të nevojtare, janë vëllëzërit Sope, të cilët jetojnë dhe veprojnë në Gjermani, e të cilët i kanë kërkuar kryetarit Begaj që kushdo që troket në derë për ndihmë në bashkësinë lokale në Zhur të mos kthehet duar thac. Unë fillimisht dua të falënderoj gjithë mërgjimtarët zhurion të cilët veprojnë dhe jetojnë në Perëndim. Së pari duhet të falënderoj vëllezërit Sope, të cilët si çdo herë vazhdojnë traditën e të atit të tyre të ndjerit zotit Elez Sope. Më ka kontaktuar në telefon zoti Behar Sope, pronari firmës B Sope, me që vepron në Freiburg të Gjermanisë, dhe thot se çfarë thot zhuri. Unë i thash se zhuri qëndron si gjithnjë i fortë. Ai i tha se në derën e bashkisë lokale, çdo qytetar zhurion që troket, duhet ta gjej derën hapur. Jemi në gjendje që të ndihmojmë, si çdo herë dhe do të vazhdojmë edhe herave të tjera. Ju si që po shini, zoti Sope ka ndihmuar me rreth 100 pako ushqimore dhe higjenike. Unë e falenderoj përzemërsisht zotin Sope për këtë gjest kaq të mirë, human, këtë shpirt human me zemër të madhe dhe të pastër, ashtu si që është një zhurion, si shto një fjallë zhurion lim dhe nuk mund të bëhesh. Kryetari Begaj njofton se gjithashtu me rastin e festës së Fitr Bajramit, mërgjimtarët e respektuar kanë dërguar 3.230 euro, para për nevojtarët si dhe bashkadetari, Ajaz Vezaj gjithashtu ka vepruar në gjashëm me 700 euro. Po ashtu edhe fura Aroma ka shpërndar 1 tonë miell për familjet të nevojtare, ka njoftuar ai. Përpos vëllezërve Sope kanë shprehur dëshirë të ndihmojnë edhe disa firma zhurjane, pronarët e tyre zhurjan, që jetojnë dhe veprojnë në Zvicër, me një shumë të konsiderueshme diku rreth 3.230 euro, i kanë dërguar nëpërmjet një bashkëvendasi ton, dhe ne ato i kemi ndarë në disa familje të cilat janë më së të nevojshme. Përpos tyre, unë i falënderoj ata. Përpos tyre ka shprehur dëshirë të na ndihmoj edhe i riu nga zhuri Ajaz Vezaj, që jeton dhe vepron në Gjermani, edhe ai ka ndonë një shumë prej 700 eurove që të ndihmohen familjet në nevojë në zhur. E falënderoj edhe Ajaz Vezaj. Përpos ti ka shprehur dëshirë që na ndihmoj me 1 tonë miell furra Aroma, e cila që vitin e kaluar punon në zhur, dhe ne gjitha këto së bashku me kryetarin për çështje sociale që është zgjedhur nga përfaqësuesi të fshatit në Zhurmë, zotin Samidin Badalli, kemi përpiluar listët dhe besoj që gjitha familjet do t'i gëzojmë me këto të mira materiale që na i kanë dërguar mërgjimtarët tonë. Unë shfrytëzoj rastin që në emër të tyre t'i përshëndes gjithë zhurjant, t'i uroj Fitr Bajramin dhe t'i uroj shëndet dhe gjitha të mirat në jetë. Kryetari Begaj thot se si rjedhoj gjendjes së krijuar nga pandemia COVID-19, numri i familjeve nevojtare në këtë lokalitet është shumë fishuar dhe ndihmat e këtilla nga diaspora janë të mirë se ardhura, pasi këto familje shumë pak janë ndihmuar nga institucionet, thot ai. Është rritë, jo në 100%, po mund të them lirisht se diku rreth 250% është rritë. Unë ma herët, para se të shfaqet pandemia në Zhurmë, kemi ndihmu diku rreth 32 familje, 33 familje, tani thuj se kërkesat janë ashtë mëdha, sa që e kalojnë edhe shifrën 100 familje në nevoj. Unë shtoj edhe organet komunale që të ndihmojnë qytetarët, jo vetëm në Zhurmë, falë donatorëve që ne kemi, për ka fshatë në dhe tjerë të cilat nuk ndihmojnë fare, dhe kuvendi komunal vetëm i bën thirrje, rrinë në shtëpi, pa panik, mbaj distancë, kjo është shumë e lehtë të qytetarët, por duhet të ndihmojnë dhe të përkrahen në këtë ditë të vështira pandemie. Pakot ushqimore dhe higjienike tashmë kanë filluar të shpërndahen në zhurmë të gjithë atyre familjeve që jetojnë në kushte më të vështira ekonomike, e që edhe në sofrat e tyre mos të mungojë ushqimi gjatë festës së Fitr Bajramit.